Kuos të nderuar, do të jemi tashmë në hapësirën e intervistës për të folur mbi zhvillimet në kampin opozitar, kryesisht në Partinë Demokratike. Aktualiteti në këtë parti, çfarë pritet ndodh vendimarrja e Lulzim Bashës dhe po ashtu dhe lëvizjet e zotit Sali Berisha, të cilat çfarë do të sjellin në përfundim të gjithë kësaj përplasje në PD, dy grupe parlamentare, dy parti apo do të ketë një ribashkim të gjithëve në fund të kësaj? Për të diskutuar, unë do të kem sekretaren për të përndjekurit politik në Partinë Demokratike në një lidhje Skype. Jonila Godole. Zonja Godole, përshëndetje dhe kënaqësi që ju kam në Ora News. Po, përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Ndërkohë nisim pra dhe siç e prezantuam situatën në Partinë Demokratike, duket qartë se është në pikën e saj më të vështirë në historinë 31 vjeçare të ekzistencës. Përse arriti PD në këtë pikë? Po, tani nuk e besoj se kemi kaq shumë kohë sa për të bërë gjithë historikun e kësaj, por ajo që doja të... Më kërësoret. Po, pra, do me të kujtë është faj, kush është fajtori që erdhe këtë pikë? Po, të paktën nga sa do me si esho unë, pasi si kur se ju e thatë, unë aty jam, të da them përgjese për të përndjekurit politik, në thelbi ju bashkova për të bërë një platformë për dekomunisizim dhe drejtësi, ky ishte synimi im në thelbi, dhe mbaj përgjegjësi për këtë pjesë në thelb dhe më tepër, por unë e kuptoj që interesi këto ditë është pak më gjerë dhe sidomos gjithë ngjarjet në 4 muajve të fundit janë kulmuar në datën 8 janar me atë skenë, po themi dhune, që ne pam aty dhe që do të ngelet gjatë në mendje, jo vetëm të çdo demokrati, por të gjithë shqiptarve. Arsyet për këtë janë të shumta. Unë personalisht edhe si analiste e situatës politike në këto 30 vite të fundit, edhe si gazetar e re që kam shoqëruar, po themi lindjen e demokracisë në Shqipëri, mund thosha që ishte mbase e pashmangshme që të vinte një moment që Partia Demokratike të reflektonte për misionin e saj në të ardhmen, pasi, si pas mendimit tim, cilin e kam thënë shumë herë publikisht, ishe shmangur qartazi nga ai lloj botkuptimi dhe nga ai lloj vizioni që kishe pasur në fillim të 90-s, por personalisht nuk kam besuar kurrë që do të arrinte në këtë pikë. Pra, dhe deri në një ndeshje, po themi, të demokratëve me demokratët, kjo ishte një gjë që nuk e kisha imagjinuar asnjëherë. Por, çfarë e solli këtë dhunë të datës 8, që të mos e zirojmë tani për 30 vite gjitha gabimet që janë bërë aty, por çfarë e solli për mendimin tim është e gjitha çfarë ndodhi në këto 4 muaj, në këto 4 muaj pas vendimit që u mor nga kryetari i partisë, për ta pezulluar nga grupi parlamentar Zotin Berisha, si i shpallu në ngrata, deri sa të sqaron të ai nga ana juridike, pra të ndishte gjitha pat ligjor, si kur se kishte premtuar, për ta zgjidhur pra këtë problem të vetin personal. Ajo që ndodhi pastaj pas largimit, pas shpalljes që u bën në datën 9 shtator, unisi një foltore, pra unisi një si një... Ndërkohë, zonja Godole, duke qenë se e nisim nga 9 shtatori, pra... Përplasja nisi me 9 shtator, por deklaratat apo takimet në distancë kishin filluar edhe para saj. Mendoni se gjithçka nisi nga i vendim i Lulzim Bashës, duke mos pyetur strukturë kryesi, Këshill Kombëtar apo grup parlamentar për përjashtimin e Sali Berishës nga grupi parlamentar, çka sodi edhe foltoren siç u përmendet, pra ishte kjo kauza që krijoi Berisha, pavlefshmëria e një vendimi personal. Ishte kjo gabimi i Bashës që në nisje? Kjo është ajo që unë shoh, pasi nëse do kishte pasur probleme të tjera, të cilat si analiste, pra si analiste më përpara unë kam parë shumë probleme të tjera aty brenda, por ve demokratët e votuan zotin Basha kur ishin zgjedhjet pas humbjes së zgjedhjeve e rivotuan për jashtonte zotin Berisha. Po pra, dhe kjo është një element i rëndësishëm që nuk mundet që ta nashkalojmë. Kështu që për mua kjo fillon pas datës 9 shtator, pas vendimit që mor. Befas, të gjithë pastaj u kthyen dhe e përqendruan sulmin e tyre dhe gjuhën e urrëties pastaj, sepse ishte një dhunë verbale në gjithë këto 4 muaj që erdhi duke kulmuar hap pas hapi, muaj pas muaj dhe foltore pas foltoreve për të kulmuar me datën 8 janar, ishte shmangja e vëmendjes nga vendimi non grata dhe përqendrimi gjithçkaje tek një kryetar i cili e çoi Partinë Demokratike, le ta themi, drejt humbjes pa analizuar se cilat ishin këto arsye.
se cilat ishin të gjitha arsyet e humbjes, duke filluar nga gjitha ato gabime që ka bërë Partia Demokratike, nga dalja nga parlamenti, po them dorëzimi mandateve kështu me radhë. Un personalisht kjo është një problem personal. Do të bëj një analizë për humbjen e zgjedhjeve. Një problem personal. Unë e shoh si një problem personal të një personi që vetë pra do e kisha mbështetur shumë që të kishte vazhduar anën ligjore, rrugën ligjore që vetë e deklaroi atëherë në maj që do të ndiqte. Kështu që u anashkalua pra ky le ta themi ky moment që ishte shumë i rëndësishëm, shpallja non grata dhe u fut në një agjend tjetër. Gjitha foltore dhe lëvizja që u krijua pastaj, që çoi pastaj në këtë dhunë të datës 8 janar, u fut në një agjend tjetër. Dhe un shoh aty një diçka të qëllimt, në mënyrë që të mos merreshin më demokratët, të mos i shtronin vetes pyetjet, mor po një parti demokratike. Një parti demokratike në vitin 2022, që synon të vinë në pushtet një ditë dhe të shpresojmë sa më shpejt. Si mund të vinë në pushtet me një person non grata në krye, sepse ata thanë, ok, duam një parti demokratike dhe duam zotin Sali Berisha dhe në fund ai e pranoi që do të ishte në kryet partisë. Zonja Kodole, kam një pyetje të drejtë për drejtë për ju. Synonit të vini në pushtet me votën e shqiptarëve apo me mbështetjen e amerikanëve? Unë nuk e di se pse po ma bën këtë pyetje mua. Unë nuk jam le ta them kryetare e partisë, por si pjesë e Partisë Demokratike, si një pjesë e rëndësishme e drejtimit të kësaj partie. Ja, po ta kthej përgjigjen time. Besoi që ato skena të dhunës që u që i pam aty janë jo vetëm që do të ngelin gjatë në kujtesë dhunë si që thash, por janë një moment që Partia Demokratike duhet të reflektoj thellë dhe jo vetëm për veten e saj, por të vendohë si një gurle të them, ose le tjetë kjo ere fundit që ndodhin skenat të tila dhune dhe tjetë një eci për para për kulturën ton demokratike dhe Partia Demokratike ka shancin e math që ajo të reflektoj, të ndajet nga dhuna, nga një dhune cila ishte fizike atë ditë që ne pam, por ka që një dhune verbale, fizike, në gjithë të 30 vite, politika shqiptare ka pasur dhunën, lajtmotivin kryesor, mos haroni, çfarë gjuhe urrejtje përdoret në parlament, pra nga parlamentari, deri tek qytetari më i thjesht, dhe ne duhet i themi stop të kësaj gjë. Dhe Partia Demokratike, nëse do të kthehet në pushtet në njëherë, Partia Demokratike duhet që të bëjë një analizë të thellë të gjërave që kanë ndodhur, pse arriti deri këtu dhe si të ringrihet. Pra varet nga analiza që do të bëjë tani, si do të ringrihet ajo duke u hapur, ashtu sikur se dhe u tha në kuvendin e datës 18 dhjetor, pra që të rihapet me aleancën qytetare ndaj të gjithë, po themi, shqiptarëve që duan të japin një kontribut në të mirë të Shqipërisë. Kështu që kjo është e vetmja zgjidhje tani, pra një reflektim i thellë, një hapje partisë dhe një hapje sidomos për mendimin ndryshe. Për mendimin ndryshe brenda partisë. Zonja Kodole, flisni për një hapje për mendimin ndryshe brenda partisë, por ndërkohë i keni përjashtuar të gjithë zërat ndryshe brenda partisë. Keni mbajtur një mbledhje 8 orëshe dhe në 3 natës keni përjashtuar deputet themelues PD, eksponent lart saj, keni paralajmëruar të tjera përjashtime. Nuk shohim hapjen PD, shohim thjesht një përjashtim të zërave ndryshe dhe vazhdohet ecet përpara. Më falë, se po më duke tani, po përdor një ton dhe me, më falë, unë jam eftuar në emisionit tuaj. Jo, pa tjetër dhe unë për ju pyë, sepse ju flisni për hapje, për ndërkohë, veprimet e Zotit Bashë nuk flasin për një hapje. Më vjen keq ta them, po gjithë këto kohë, pra për të parë se ku ka arritur gjua e urrejtjes që ne shqiptarët kemi për njëri tjetrin, e kam ndjekur gjithë këto ditë nga data 8 janar deri sot dhe jam dhe pak e ndjeshme të them të vërtetën ndaj të gjitha toneve kur më drejtohen, sepse bëhet nami me sharje në Facebook, në rrjetet sociale dhe nga doqë të talë. Vetëm se them mendimin tim, ju jeni tani përfaqësuesi media, se do me thënë, ju lutem edhe ju bëheni atë pyetje me tonin e dur, ose unë jam shumë e ndjeshme këto kohë, por po ju them, ka persona në Partinë Demokratike të cilët në thelb ishin atë ditë aty, për të goditur, po themi, selinë e Partisë Demokratike dhe atë dhunë dhe për të inskenuar pra të gjitha të dhunë dhe për të organizuar të gjitha të dhunë e cila u bë atë ditë aty. Tani, unë nuk mbaj përgjegjësi për gjithë shka që është bërë në Partinë Demokratike më përpara. Sikur se e thatë ju, unë kam aty një pozicion të caktuar dhe ky pozicion është, po themi, rishtasi. Pra nuk mbaj unë përgjegjësi për gabimet që ka bërë ajo parti. Biles jam një ndër ato zëra publik që kur kam qenë gazetare, e re në moshë
deri sot që kam qenë shumë kritike për mënyrën se si Partia Demokratike që erdhi si një parti që në mënyrën simbolike i dha fund komunizmit e futi komunizmin brenda vetes. Pikërisht duke përjashtuar dhe duke ndrydhur të gjithë zërat ndryshe që ishin aty. Unë ndaj përgjegjësi për këtë pjesë dhe mendimin tim, sido që të jetë ai deri tani në ato pak po them lëvi që domethënë që ne kemi bërë aty, unë e kam thënë ashtu siç është mendimi dhe kështu do të flas. Dhe shpresoj shumë që Partia Demokratike ta kuptojë që vetmja mënyrë që ajo të ringrihet e fort është që të lejojë mendimin ndryshe të personave që janë aty brenda dhe të gjithë të tjerëve që duan të bashkohen asaj, por me ide konstruktive. Unë jam aty me ide konstruktive për të bërë një platformë për dekomunizim dhe drejtësi që nuk i shërben vetëm të përndjekurve politik, por në thelbi shërben të gjithë shqiptarve, sepse dekomunizimi nuk është aq e thjeshtë, e themi ashtu, por ne e kemi brenda nesh mënyra se si po themi e përdorim gjuhën deri në urrëtie ndaj çdo kujt që mendon ndryshe. Ky është misioni im aty dhe ky është roli që unë do të kem aty. Kam dhe një tjetër pyetje, pasi ka edhe zhvillime, ndërkohë që ne flasim ka edhe zhvillime në gjykatën ku janë të arrestuarit e protestës 8 janarit. Ndërkohë përse zoti Basha lan mbledhje në të njëjtën ditë që Sali Berisha kishte paralajmëruar protestën? A mund të shmangte i këtë datë që mos ishte krijuar ajo përplasje? Kjo është një në mendimin tuaj. Më vjen keq, po unë nuk jam sekretare e zotit Basha, për këtë duhet pyesni zotin Basha. Por duhet të jepni një qëndrim, besoj. Në rregull. Këto janë gjëra që vendosin struktura të tjera të partisë, mbasi nuk e keni idenë si është organizuar. Sekretariati është ndihmës i partisë, nuk është, pra është ndihmës për platforma të caktuara. Pra unë jam aty për të përndjekurit politik, për të bërë një platformë për të përndjekurit politik. Pra kjo është gjëja, do me thënë që unë kam aty. Dhe naturisht jam në kryesi, por nuk jam sekretari organizativ dhe as sekretari partisë. E qartë. Ndërkohë, kam edhe një pyetje tjetër. Ditën e sotme ZVD-s ndihmës, sekretari amerikan i shtetit Gabriel Escobar ka komentuar protestën e 8 janarit ku dhe ka cituar si instrumenti për marrjen e një partie nuk është dhuna, por është vota. A është kjo një kërkesë për zgjidhjen e situatës ku ndodhet Partia Demokratike, pra po kërkohet nga ndërkombëtarët një bashkëpunim nëpërmjet votës dhe jo dhunës? Tani, kjo nuk do të më habiste një deklarat tjetër. Ati, si kurse e patë edhe gjatë ditës akteve gjyqësie në vitin 2022, ne nuk mundet që ti tolerojmë. Me akte dhune nuk vjen asnjë parti në pushtet. Qoftë partia që është aty, qoftë ata të tjerët që synonin që të vinin në pushtet dhe që të jenë opozita. Pra, vegjyqësia duhet të kishte marrë fund. Kjo është gjëja që do thosha unë dhe do i më vjen mirë që dëgjoj që zoti Escobar pas ka dhënë një mesazh sot, i bashkangjitet natyrisht mesazheve që u dha nga ndërkombëtarët në datën 8 janar. Për fat keq ajo dhunë ka bërë xhiron e botës dhe kjo është gjëja e rëndë që ato pamje vazhdojnë, pra pas atyre që ndodhin në Kazakistan dhe vende tjera vjen Shqipëria me akte dhune në vitin 2022. Vetgjyqësia duhet hedhur pas krave. Dhe gjyqësia duhet hedhur pas krave. Çdo gjë duhet të zgjidhet në mënyrë ligjore. Kjo është gjëja që do thosha unë. Nëse do kishim pritur, nëse partia, pra ai grupi i ri themelimi, pra nëse grupi i ri themelimit do kishte pritur vendimin e gjykatës, përderisa ai ka bërë gjërat, pra thjesht duhet pritur vendimi i gjykatës. Dhuna i bën keq jo vetëm demokratëve, por të gjithë shqiptarëve për këtë imazh që jep, por sidomos në mënyrë të veçantë demokratëve të cilët përveç të tjerave kanë akoma vuajnë, po themi, humbjen e tyre në zgjedhje. Ju falenderoj për këtë intervistë, këtë pasdite dhe ju falenderoj që ishit në Ora News. Po faleminderit të juve për ftesën.